Libri dhe lexuesit mbeten në një raport thuajse të pandar edhe gjatë viteve të fundit, po t'i referohemi të dhënave që bëhen publike nga biblioteka e qytetit të Durrësit. Kjo bibliotekë vazhdon të mbetet një dritare e hapur për qytetarët të cilët kanë interes rreth librit. Gjatë tre viteve të fundit, në sektorin e huazimit të librit Shqip, ati të huaj, albanologji dhe sektorin e fëmijëve ka qënë në këto nivele. Në vitin 2013 janë numëruar rreth 8452 përdorues, në vitin 2014 numërohen 9467 dhe në vitin 2015 dhe deri në momentet që po flasim, parafërsisht janë 3000 përdorues. Nëse flasim për lexuesit e librit, ata janë të kategorive nga më të ndryshme, duke filluar nga nxënës, student, intelektual, pensionist, punëtor të profesioneve të ndryshme dhe të papunë. Vendin e parë në frekuentimin e zënë nxënësit. Gjinia më e preferuar mbetet romani i ndjekur pas nga tregimet dhe poezitë. Sipas specialistes pranë sektorit të huazimit të librit Shqip dhe periodik Teuta Dhima, nga rezultatet statistikore shihet qartë që përdoruesi nuk e ka braktisur librin, ai vazhdon të mbetet tradit. Për sa i përket tematikës, ajo varet, domethënë është romani historik, është ai më i preferueshmi, sidomos nga mosha e tretë, dhe njëkohësisht nxënësit e shkollave janë të predispozuar të drejtuar drejt letërsisë klasike, asaj të rekomenduar që është edhe si në programin e studimit, dhe unë këtu gjej rastin për të falendëruar mësuesit e shkollave të mesme të përgjithshme, ato private dhe shtetërore, për punën që kanë bërë drejt afrimit të nxënësve në bibliotekën publike. Njëkohësisht, për sa i përket edhe preferencave, ato janë nga më të ndryshmet. Do të thosha që gjenia më e preferuar mbetet romani, si që thashtë edhe mësi për aji historik, duke u pasuar pastaj nga tregimet, poezit e të tjerë. Si pas drejtoreshës së Bibliotekës Publike Durrës, Mirela Ylli, kjo bibliotekë tashmë është bërë antare e kobis, sistemit dhe shërbimit të përbashkët online. Në këto mënyrë, lexuesit mund të lexojnë edhe nga shtëpitë e tyre.